Shumë pacient na pyesin pse nuk i rekomandojmë më protezat e lëvizshme. Sot, protokollet moderne të rehabilitimit oral ofrojnë zgjidhje shumë më të qëndrueshme dhe efikase. Protezat e lëvizshme mbështeten direkt mbi mishat e dhëmbëve dhe kjo sjell mikrolëvizshmëri gjatë funksionit, presion të indeve të buta dhe reduktim të komfortit gjatë të folurit dhe të ushqyerit. Me kalimin e kohës, ngarkesa e përsëritur mbi mukozë nxit humbjen progresive të kockës, duke e bërë protezën gradualisht më të paqëndrueshme dhe më pak funksionale. Implantet dentare dhe sistemet e fiksuara si All on 4 apo All on 6 ofrojnë stabilitet, funksion normal të kafshimit, estetik shumë më të mirë dhe mbi të gjitha ndalojnë humbjen e mëtejshme të kockës. Të gjitha punimet mbi implante në The Clinic realizohen nga laboratori ynë, i cili është lider në rajon dhe përdor teknologjinë më të avancuar. Kjo na mundëson që çdo punim të dizenjohet me kujdes dhe saktësi maksimale, duke garantuar stabilitet, ngjyrë natyrale dhe përshtatje perfekte. Rezervoni një konsult në The Clinic për të gjetur zgjidhjen më të përshtatshme për ju.